Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion lajmesh në Radio Televizionin Adrianet. Reshjet e ditëve të fundit kanë shkaktuar një situatë të rëndë, si pasojë e përmbytjeve që kanë sjellë në pjesë të ndryshme të qytetit të Durrësit. Fenomeni është më shumë shqetësues në zonat periferike, si në Shkozet, Port Romano, Spital, Plazh dhe në zonën e Ishkënetës. Kronika në vijim na njeh me pamjen e përmbytjeve të sotme në sektorin Hekurudha të Plazhit të Durrësit, aty ku ky fenomen nuk po gjen ende zgjidhje, pavarësisht se zona në fjalë konsiderohet zonë bregdetare turistike. Shirat e vazhdueshëm të këtyre ditëve të janarit kanë rënduar situatën, sidomos në zonat periferike të Durrësit, ku shumë rrugë janë bërë të pakalueshme nga përmbytjet. Banorët e plazhit të Durrësit prej vitesh dhe thuajse në çdo stin vuajnë pasojat e përmbytjeve. Këto pamje i takojnë njërës prej zonave me numrin më të lartë të banorëve, e cila gjendet në lagje numër 13 të Durrësit, e njohur ndryshe si plazhi. Po, që, sa e rbishi, që bëtë kjerë. Si kaloni? Ja, që. Me qizë, me gjithë një, a? Po, fëmijët si kaloni? Ja, shumë e qizme me... Banorët janë tejë të zgonjur, pasi kjo zonë ka qenë gjithë një jashtë hartës e investimeve nga në pushtetit vendorë, pavarësisht se nuk kanë qenë reshjet e jashtë zakonshme për nga intensiteti dhe kozgjatja, mungesa investimeve dhe rjeti kulues që në periferi nuk ka egzistuar kur, rendite ndër shkaqet që prodhojnë një situatë të tillë kaq të rëndë për banorët. Por, reshjet shtojnë edhe tregtinë e çadrave dhe shitja e tyre në rrugë dhe sheshe i siguron mbijetesën shumë shitësve ambulant në Durrës. Sa më të rënduara dhe sa më të zeza të jenë rret në qiell, aq më shumë blerës do të ketë për çadrat. Materiali në vijim na njeh me profilin e një shitësi të tillë ambulant i cili e mban familjen duke tregtuar çadra shiu. Tushesës çadra kalimtarve të rastësishëm është një zgjedhje e zgjuar, por duhet të kesh si aleat motin, sa më të dendura dhe më të zeza të jenë rret në qiell, aq më shumë do të ketë blerës të këtyre çadrave. Në një farë mënyre edhe kjo gjetje konsiderohet një biznes sezonal, që lulëzon më së shumti në vjeshtë dhe në dimër, pasi çadrat e diellit në Durrës nuk i blen askush. Quhet Artan Pilo dhe kam bërritur në Durrës nga Maliqi me ëndrën dhe shpresën e një jete më të mirë, pasi humbi vendin e punës në shtet në Korçë, erdhi bashkë me familjen në Durrës, por këtu punë fikse nuk gjeti, dhe ai e siguron jetesën vetëm falë shitjes ambulante të çadrave të prodhimeve kineze dhe turke. Unë kam për 15 vjetë në Durrës, merë me tregti çadra që për kur kam arur. A pëlqejnë dursakët të majnë çadra, apo qarkullojnë shumë me makina dhe me xhupa me kapuç? Jo, edhe çadra të pëlqejnë, po ka rënë ekonomia dhe nuk ka shitje, shitja ka rënë fare, shfare 0-0-0. Sa kushton një çadër? Një çadër pushton nga 3000 deri në 5000 lekë të vitra. Zakonisht konsumatori pëlqen çadrat e lira apo të më të shtrenjta? Jo, ajo që ja di radhë merr ato, ajo që ja di atë leverdin merr të shtrenjtën. Ai lira s'bën, e lira është për një përdorim shenjë. Ka dhe çadra 2000 lekë. Nëse në këtë moment nis një rrebesh, a shtohet shitja e çadrave? Shtohet. Shtohet, sa merr tjetër nga halli merr. Po s'ka gjë. Dhe kur është në efektin e shiut, nuk diskuton më për çmimin apo jo? Jo, diskutojmë prapë për çmimin. Diskutoj gjithmonë për çmimin. Ju çfarë rekomandoni konsumatorit? Çfarë lloj çadre? Cila është më e përshtatshme? Ato gjirokaste janë më cilësore, janë më të mira më. Ne nuk mendojmë gjithmonë atë më të mirë. Unë i them kjo është e mira, kjo është e liga. Sa çadra shet mesatarisht në një ditë? Ka raste se dy çadra, kur bie shi, se 10, 12. Sa me nxjerë bukë në gojës. Fitimi ditor sa është? Po pra, ne. Ba të kur shiten, fiton 7-8.000 lek, 10.000 lek. Kur nuk shiten, fiton 2.000 lek, ikë në shpi për 2.000 lek. Sigurisht që shitja e çadrave është një punë e vështirë. Ky produkt shitet vetëm në të ftohtë dhe në motë me shi. Ndaj të punosh me orar të zgjatur në mes të rrugës, në të tilla kushte moti është mjaft e vështirë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Inspektorati Shtetëror i Shëndetësisë kanë ndërmarrë një aksion të përbashkët kundër konsumit të duhanit në mjediset publike në qytetin e Durrësit. Ekipet e përbashkëta të dy inspektorateve kanë ushtruar kontroll në 42 njësi tregtare, si bar, kafe, restorante, pika baste, sportive dhe të tjerë. Katër lokale që u gjetën në shkelje të ligjit u gjobitën me nga 300.000 lekë secili, ndërkohë që sanksione u vendosen edhe ndaj dy personave që u gjetën duke konsumuar duhan.
4 lokale të ndryshme në qytetin e Durrësit janë gjëmbitur me nga 300.000 lekë se i cili, ndërkohë që janë gjëmbitur edhe 2 duhampirës me nga 5.000 lekë se i cili. Sankcionet u vendosën gjatë një aksioni kontrollit autoritetit kombëtar të ushqimit dhe inspektoriatit shtetëror të shëndetësisë kundër konsumit të duhanit në mjediset publike. Aktualisht, kuadri ligjor për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit e ndalon duhanpirjen në të gjitha mjediset e mbyllura publike. Ndryshimet që janë bërë së fund me këtij kuadri ligjor kanë përcaktuar sanksione shumë më të rënda për subjekte tregtare që lejojnë duhanpirjen në mjediset ku ato operojnë. Gjoba që aplikohet është 300.000 lekë. Ndërkohë, për herë të parë, ndryshimet ligjore përcaktuan edhe sanksione për personat që konsumojnë duhan, të cilët mund të gjobiten tani me 5.000 lekë. Javët e fundit autoritetet i kanë shtuar kontrollet pasi moti i ftohtë bën që klientët të qëndrojnë brenda në lokale e jo më në mjediset e hapura. Kjo bën që të ketë edhe tentativa për shkeljen e ligjit antiduhan. Ekipet e përbashkëta të autoritetit kombëtar të ushqimit dhe të inspektoriatit shtetëror të shëndetësisë kanë ushtruar kontroll në 42 njësi të ndryshme tregtare në Durrës, si bar kafe, restorante, pika bastësh sportive të tjera. Gjatë inspektimit janë vendosur 4 gjoba në 4 subjekte tregtare me nga 300.000 lekë se i cila. Ndërkohë, në 2 raste të tjera me nga 5.000 lekë se i cili u gjobitën edhe 2 persona që nuk respektonin shenjën, ndalohet duhani. Mësohet se kontrollet do të vazhdojnë për gjatë gjithë javën në vijim, duke u shtrir edhe në zonën e plazhit. Mbi 80% e veprave penale të konsumuara gjatë vitit të kaluar në qarkun e Durrësit janë zbuluar, duke shënuar kështu rritje të zbulueshmërisë së krimit në krahasim me periudhat e mëparshme. Në këtë mënyrë, institucioni prefektit të qarkut të Durrësit ka zhvilluar analizën e punës për vitin 2014, ku theksi është vënë tek rëndësia e rendit dhe qetësisë publike. Institucioni prefektit të qarkut të Durrësit ka bërë analizën vjetore të vitit që sapo lam pas, duke mbledhur rreth tryezës së diskutimeve të gjithë aktorët e pushtetit vendor dhe të institucioneve kyçe në qark. Në fjalën e tij, prefekti Roland Xhelili nënvizoi faktin se është rritur zbulueshmëria e policisë ndaj veprave penale, duke kontribuar edhe në rritjen e sigurisë publike. Prefekti saktësoi se 80% e veprave penale janë zbuluar gjatë vitit 2014 nga strukturat hetimore, duke shënuar kështu rritje të zbulueshmërisë së krimit në krahasim me periudhat e mëparshme. Sipas tij, një kontribut të veçantë në këtë drejtim ka edhe bashkëpunimi mes policisë dhe komunitetit. Gjatë vitit 2014, në qarkun e Durrësit i ka ndodhur 3571 vepra penale, janë zbuluar 2868 me një zbulueshmëri për rreth 80%. Është bërë një punë shumë e mirë në luftën kundër narkotikëve dhe trafikut paligjshëm këtyre, po ashtu edhe për veprat kundër krimit ekonomik e financiar, siç e kam thënë, duke shkuar zbulueshmëria deri në 80%, po kështu janë përmirësime të ndjeshme edhe në drejtim të sigurisë në rrugë dhe sigurisë jetës. Në zhvillimin ekonomik, gjatë periudhës kaluar, janë vënë re administrimi jo korrekt dhe abuzime me pronën publike, me territorin, me mjedisin, me tokët bujqësore, administrim jo korrekt dhe planifikim jo korrekt, gjithashtu jo i sakt, i fondeve publike. Klim e pak nashme për zhvillimin e biznesit pak në situatat që ne gjetëm dhe u përplasëm. Gjatë analizës vjetore, prefekti bëri me dije se sinjalistika rrugore dhe ullje e numrit aksidenteve në rrugët e qarkut të Durrësit mbetet detyrë prioritare, ndonë se si pas ti, edhe këto tregues kanë dëshmuar përmirësim gjatë vitit 2014. Si tjetër detyrë të rëndësishme, prefekti nënvizoi mbrojtjen e mjedisit dhe të territorit publik në qark nga ndotja dhe abuzimet e ndryshme. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë në punimet e asamblesë politike të Partisë Popullore Evropiane në Bruksel, ku diskutua edhe për rritjen e kriminalitetit në Shqipëri dhe penetrimin e krimit në institucionet të rëndësishme të vendit. Duke folur për mediat, Basha ka bërë të ditur se drejtues të lartë të institucioneve të Parlamentit Evropian dhe të Partisë Popullore Evropiane kanë shprehur shqetësimin për rritjen e kriminalitetit dhe të trafikut të drogës dhe të lidhjeve të tyre me pushtetin. Problemi kryesor është problemi i krimit. Krimi me lidhjet në politikë, penetrimi i kriminelve në postet drejtuese deri në Parlamentin Shqiptar, instalimi në Shqipëri i bandave më të rrezikshme në rajon, që së fundmi, siç u pa,
ishin përgjese për instalimin e fabrikës më të madhe të kokainës në Ballkan, të instaluar në këto 12 muaj, pra në kohën e qeverisjes së Rama Meta, janë sinjalet më të qarta, provat më të qarta, se larg retorikës dhe propagandës boshe, qeveria Rama Meta jo vetëm ka dështuar tërsisht në luftën kundër krimit, por është përgjegjësia kryesore për situatën e pasigurisë në vend, për lulëzimin si asnjëherë të trafiqeve dhe për gradimin e bandave të banditëve me pushtet mjaftueshëm, saqë të ndihen rehat për të ngritur një fabrikë kokaine me 1 miliard euro mall dhe po kështu të gradohen me poste drejtuese si në administrat ashtu dhe në parlament. Ky natyrisht është dhe thelbi i rezolutës parlamentare dhe i angazhimeve dy palëshe për të marrë me këtë problem. Edhe njëherë përsërita se opozita është e gatshme dhe kërkon të nisë me njëherë nga puna, natyrisht puna kërkon vullnet të dy palëve, nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë prioritet tjetër për Shqipërinë nëse krimi, në vend që të ndodhet para drejtësisë dhe prapa hekurave, ndodhet në parlament dhe bën ligjin apo bën bashkëqeverisje. Pa dyshim që vullneti politik i Partisë Popullore Europiane dhe institucioneve europiane është edhe më i fuqishëm për të na mbështetur. Krimi kërcënon themelet e demokracisë, kërcënon lirinë dhe si i tillë është një ndër tre faktorët që sot kërcënojnë vlerat fundamentale të Partisë Popullore Europiane, por edhe të Bashkimit Europian. Nga ana tjetër, Partia Demokratike ka qenë dhe është e vendosur që sovranit, qytetarëve shqiptar, të mos i mohohet kur e drejta për të vendosur për hartën territoriale. Harta aktuale ka qenë, është dhe do të mbetet gjithmonë e papranueshme për Partinë Demokratike. Ajo bie ndesh me interesat e qytetarëve shqiptar dhe duke konsideruar edhe 21 qershorin, një referendum të madh qytetar për të shprehur me votë, jo vetëm për kandidatët të opozitës, por dhe kundër kësaj ndarje territoriale dhe për t'i hapur rrugë një procesi i cili nuk do të vonojë. Kur bashkë me qytetarët shqiptarë, ne do të vendosim hartën territoriale që është në favorin e intereseve të tyre. Kërkova monitorim të plot të këtyre zgjedhjeve duke patur parasysh që qeveria Rama Meta ka bërë provën e përgjithshme të shitblerjes së votave në zgjedhjet e 23 qershorit dhe ka përsëritur para kamerave në zgjedhjet e Korçës, duke amnistuar nga ndjekja penale keqbërësit e këtij krimi penal, siç është shitblerja e votës, dhe mora garanci se jo vetëm Partia Popullore Europiane, por të gjitha institucionet e Bashkimit Evropian do të jenë tërsisht të angazhuara për këtë kauzë madhore që është kauza e demokracisë dhe e lirisë në Shqipëri. A jeni optimist për një zbatim të plotë të marrëveshjes që është arritur midis majorancës dhe opozitës me lehtësimin e Parlamentit Evropian? Ne jemi të vendosur të punojmë. Unë kam besim plot se nëse ka vullnet politik për të mos penguar punën e përbashkët, ka plot burra dhe gra edhe në Partinë Socialiste që u ka ardhur në majt hundës dhe janë gati të japin kontributin e tyre jo për interesin e PS-s, as për interesin e PD-s, por për interesin e qytetarëve shqiptar që meritojnë dhe domosdoshmërisht duhet të kenë një parlament të çliruar nga krimi. Deputete e Partisë Demokratike, Jurita Tabaku, në një prononcim për mediat, ka bërë të ditur se është barra e rënde taksave që paguen shqiptarët për qeverinë në një litër karburant, ajo që e bën shpimin e ti më të larti në rajonde në Evropë. Për këtë arsye, Tabaku tha se ditën e hënë nisë aksioni parë qytetarë për ta detyruar qeverinë të të rigjit nga kursi i varfërimit të shqiptarëve. Ditën e hënë, qytetarë do të fiken makinet e tyre në shenjë proteste ndaj taksave të larta, tha deputetja demokrate. Ndonë se çmimi i naftës në bursat ndërkombëtare ka 6 muaj që ka filluar të bjerë, me ritme galopante, shqiptarët ende paguajnë më shtrenjtë se fqinjët e tyre çmimin për një litër naftë. Nga koriku i vitit kaluar deri më sot, çmimi ka zbritur nga 110 dollar për fuqi në 48 dollar për fuqi, duke rënë kështu në 120%. Për të shpjeguar se pse çmimi i naftës në Shqipëri nuk bie, duhet shohim politikën fiskale që qeveria ka ndërmarrë ndaj naftës në këto 2 vite qeverisje. Në vitin e parë të qeverisjes, me gjithë kundërshtinë tonë, qeveria arriti taksën e qarkullimit nga 7 lek për litër në 17 lek për litër. Pra shqiptarët paguan 12 lek për litër me TVSH më shumë në të gjitha pikat e karburantit në 2014-ën. Vetëm kjo rritje ishte 56 milion dollar më shumë nga xhepat e shqiptarëve.
Në janar të këtij viti, qeveria ka filluar që të aplikojë një regjim akoma edhe më të rënduar taksash, duke përfshirë edhe një rritje tjetër, nga 17 lek për litër në 27 lek për litër, duke e çuar kështu taksën e qarkullimit në 2 vite me 24 lek për litër me TVSH, dhe duke marrë edhe 56 milion dollar të tjera nga xhepat e shqiptarëve. Sot, qytetarët kur blejnë naftë në pikat e karburantit, paguajnë 37 lek akciz, 27 lek taks qarkullimi, 3 lek taks karboni, 25 lek TVSH, 3.8 lek taks doganore, 5 lek taks ngjyrosje portuale e kështu me radhë, duke shndërruar peshën e taksave në çmimin përfundimtar në masën 60%. Kështu që as kryeministri, as qeveria nuk kanë pse të çuditen që sot çmimi i naftës në Shqipëri është 1.32 dollar për litër, ndërkohë që mesatarja botërore është 0.97 dollar për litër. Shqipëria e ka karburantin 36% më shumë se mesatarja botërore, shumë më shtrenjtë se kushdo tjetër krahasuar me standardin tonë të jetesës. Dy vjet më parë, siç mund të shikoni dhe nga grafika, kur çmimi i karburantit ishte 120 dollar për fuqi, 60% ishte kosto e karburantit dhe fitimi dhe taksat ishin vetëm 40%. Sot, kur në tregjet botërore, kjo ka rënë në masën e 28 dollar për fuqi, ne paguajmë 60% taksa në çmim. Rekord botëror, besoj. Faktet janë të qarta, dhe as arroganca e pushtetit, dhe as ndonjë gënjeshtër tjetër, nuk mund t'i mbulojë ato. Prandaj, ditën e hënë, qytetarët në orën 11 do të fikin makinat e tyre në shenjë proteste pikërisht ndaj këtyre taksave më të larta, ndaj qeverisë arrogante, që një ditë mendon se si shpërblej klientët e saj dhe jo qytetarët. Të hënën, në 11 nis aksioni i parë i qytetarëve, ku Partia Demokratike do të jetë në anën e tyre. Aplikimi skemës së re të pensioneve duke përfshirë edhe këtu edhe pensionin social nuk është pritur mirë nga qytetarët e ndryshëm në Vlorë. Sipas tyre, pjesa që ka krijuar më shumë pakënaqësi është rritja e moshës së pensionit. Sipas skemës së re, pensionin social mund ta marrin të gjithë personat që nuk kanë të ardhurat të tjera, por me kushtin që të kenë mbushur moshën 70 vjeç për burrat dhe 65 vjeç për gratë. Skema e pensioneve do të ndryshojë rinjësisht. Në përmjet kësaj synohet ngritja e një skeme sociale, ku një person që ka mbushur moshën për të dalë në pension, të mos ketë me se të ushqehet sepse nuk ka punuar apo plotësuar vitet e nevojshme për pension. Pikërisht për këtë arsye do të futet pensioni social, prej të cilit do të përfitojnë ata që kanë mbushur moshën e pensionit, pavarësisht se sa vite punë kanë të siguruara. Lidhur me këtë ndryshim të ri sa i takon skemës së pensioneve, qytetarët e cilësojnë pozitiv, por nuk harojnë të ndalen edhe tek propozimi. Kjo përsa i përket rritjes së moshës së pensionit, konkretisht 65 vjeç për gratë dhe 70 për burrat, sipas tyre para se të mendohet për pensionin social, duhet të mendohet edhe që të mos rritet mosha. Ai sa është 65 vjeç, edhe gratë në moshën 60 vjeç. Çe do dalin më shumë? Kur të plagemi, kur të vdesa e të marri pensionin, besoj. Nuk ka lezet. Tani, çdo qeveri që vinë, duke ngritur. Ka mundësi të ngrihet kjo punë. Prandaj kjo punë, hajsa është 65 burrat dhe 60 grat. Kjo është. Po është gjë e mirë, po ne befshin. Si ti do qefi atyre, si ti do qefi politikanëve. Mos rritet moshë pension. Unë jam pensioniste, dhe kështu që për juve është problem. Juve kërkojnë ju të rinjtë. Si mund të marrin pensionin të gjithë, kur as kanë kontribuar, as kanë punuar. Duhet kontribuojnë ose duhet paguajnë që të marrin pension. S'mund marrin pensionin pa punuar. Kushti e pension pa punuar? Duke menduar për shtresat e varfra është pozitive, duke ndihmuar. Se edhe qeveria është qeverie e rilindjes. Mendoj se do të jetë mirë. E mira është që të punësohen. Pastaj nëse nuk e punëson dot, duhet ta zgjidhë problemin për ta ndihmuar si në tërë botën. Unë jam i mendimit që nuk duhet rritet pensioni, duhet punësohet më shumë mosha e re, kuadri i ri. Ky është mendimi im.
Skema aktuale ka pasur tavan për pensionin pavarësisht se sa e ke rrogën, pensioni nuk mund të dalë më lart se 24.000 lekë në muaj, por nuk ka pasur dysheme e ka pasur pension për fshatin dhe qytetin. Pak muaj më parë, Ministria e Mjedisit ndërmori një aksion kombëtar për pastrimin e ambienteve publike, njëkohësisht u shpallën edhe sanksione kundër njësive të qeverisjes vendore, të cilat nuk merrin masa për mbrojtjen e mjedisit. Megjithatë, në zonën e Matit, njerëzit shprehen se ky aksion i qeverisë dhe i Ministrisë së Mjedisit ka rezultuar i dështuar. Ambientet publike vijojnë të jenë të ndotura, ndërkohë që asnjë masë nuk është marrë ndaj drejtuesve të pushtetit vendor. Rreth një vit më parë u ndërmor një fushatë e gjerë pastrimit të mjedisit. Në mbështetje të Ministrisë së Mjedisit doli edhe Ministria e Mbrojtjes duke nisur një aksion të gjerë për pastrimin e rrugëve nacionale. Por jo vetëm kaq, nga Ministria e Mjedisit pati edhe një ultimatum për drejtuesit vendor, të cilët duhej të pastronin territorin e tyre. Në të kundërt, Ministria në fjalë do t'i propozonte Këshillit të Ministrave heqjen e mandatit për të gjithë ata drejtues vendor, të cilët nuk e kishin pastruar territorin e tyre. Ne vëzhgua me kamerën tonë sot rrugën nacionale Burrell Klos, ku drejtuesit e mjeteve që lëvizin në këta aks, u shprehen se situata është e njëjtë me atë të një viti më parë, madje pak më shumë e rënduar. Në çdo vend ka herë mbrojesh. Po çikosh, komplet rruga është në mbeturina, s'ka asnjë vend edhe nuk ka, fushat e dështuar është, dhe terreni tregon që është dështuar. Nuk kemi parë asnjë lloj veprimi për pastrimin e mjedisit. Mirë do ishte, po na myti kishte aty sot na bë kurrë. Nga ana tjetër, drejtuesit e mjeteve që qarkullojnë në aksin nacional Burrell Klos shprehen se situata e ndotjes së mjedisit nga mbetjet e ndryshme nuk mund të marrë një zgjidhje për sa kohë nuk ekziston infrastruktura e nevojshme në të gjitha njësitë vendore apo kur mungon një impianti për punimin të mbetjeve. Në qytetin e Lezhës janë duke u kryer disa investime të rëndësishme publike, por që shumë pak e kanë përmirësuar jetën e njerëzve. Në fakt, krejt e kundërta kanë ndodhur. Rikonstruksioni i sheshit qendror të qytetit ka larguar prej andej automjetet, të cilat tani parkohen në rrugët dytësore dhe në hapësirat mes pallateve, duke i zënë frymën njerëzve dhe bizneseve. Mungesa e hapësirave për parkim është kthyer në një problem shqetësues në qytetin e Lezhës, tashmë në pamundësi për të parkuar në sheshin qendror për shkak të punimeve që po bëhen. Drejtuesit e mjeteve ju janë drejtuar lagjeve të qytetit, të cilat janë përfshirë nga një kaos i vërtet, me automjete të parkuara gjithandej, madje edhe mbi trotuare, e ku lëvizja e kalimtarëve mbetet teje të vështirë. Lagja Bestidhja, zona e bllokut të Drinit, i cili pak vite më parë u rikonstruktua pjesërisht, është e mbushur nga automjetet, të cilat bllokojnë herëherë njëra tjetrën, e po ashtu edhe lëvizjen e qytetarëve që banojnë aty. Banorët e kësaj zone shprehin të indignuar lidhur me situatën e krijuar, sipas tyre në këtë zonë është e pamundur të lëvizësh e jo më të pretendosh për të qëndruar pa kona ajër të pastër në ambientet përreth pallatit. Në kanë ju makinat janë tani, që është jelë benje, asë kanë shtrohu, asë gjënë, asë kërë gjënë, gjithë dhe kjo s'ke kërë me vra vetri, me delë gjina plaka, me pusho koni, s'kena ku dalëm, ku dalëm, ishë me hipë banjët makinëve. Sa vështirë keni të levizë një këto? Sa dush, asë dhe se s'ja ku shko kërë ishë për ne. U bënë të shë sa vjetë se kanë bënë shëzone, po ta e rrullojmë, thot e ushtrujmë, që janë, shive. Po që shmu, vinë në nërkomë i tonë, rejnë i tonë, kepër ma me dalë ma të, në tona antë. Parkimi automjeteve pa kriter në këtë lagje, ashtu si dhe në shumë të tjera në qytet, bëhet për faktin e mungesës së hapësirave të nevojshme, ndërsa krahas investimeve madhore që do të ndryshojnë panoramën e qytetit, duket se pak po mendohet për mirëqenien e qytetarëve, për krijimin e hapësirave të gjelbërta, siç më herët ishte premtuar, dhe sistemimin e bllokëve të pallateve, ku qytetarët të mund të qëndrojnë të qetë në kohën e tyre të lirë. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Prokuroria e Barit ka përmbyllur një operacion të gjerë kundër klaneve mafioze duke zbardhur një seri vrasjesh të ndodhura gjatë viteve të kaluar. Një operacion i përbashkët i disa agjensive ligjzbatuese ka çuar në arrestimin e tre personave dhe sekuestrimin e pasurive të tyre, pasuri e cila kishte si burim aktivitetin kriminal.
Hetimet e prokurorisë së Barit, të cilat kishin filluar që disa muaj më parë, janë mbyllur me një operacion të gjerë të përbashkët mes policisë së shtetit dhe karabinierisë. Prokuroria e Barit në Itali ka zbardhur në këtë mënyrë disa krime të vjetra të ndodhura vitin e kaluar, krime këto që mbanin vulën e klaneve të ndryshme mafioze. Tre persona kishin mbetur të vrarë gjatë muajve të fundit, vrasje këto që ishin dëshmi e luftës për territore mes grupeve të ndryshme mafioze. Hetimet i kishin çuar prokurorët tek identifikimi i një grupi të dyshuarish, gjë që solli edhe aksionin e menjëhershëm. Tre persona u arrestuan, dy të tjerë janë shpallur në kërkim, ndërkohë që në gjendje të lirë do të ndiqen penalisht edhe katër persona të tjerë të dyshuar. Ata të gjithë akuzohen për krim organizatash kriminale, vrasje, ndihmë në vrasje, kërcënime dhe pastrim parash të pista. Arrestimi i tre personave që konsiderohen si krerë të dy klaneve mafioze të qytetit të Barit, pritet të hedhë dritë edhe mbi disa krime të tjera të mbetura enigmë. Arrestimi i të dyshuarve solli dhe një seri kontrollesh në banesat e tyre dhe në bizneset e dyshuara që shërbenin si mbulesë për pastrimin e parave të pista. Në fund të operacionit, autoritetet kanë bërë të ditur edhe sekuestrimin e pasurive të ndryshme, të cilat kishin si burim aktivitetet e tyre kriminale. Ka ndërruar jetë në moshën 90 vjeçare mbreti Abdullah bin Abdulaziz i Arabisë Saudite. Mbreti Abdullah për disa javësh ishte i shtruar në spital pasi vuante nga një sëmundje në mushkëri. Lajmin për vdekjen e tij është dhënë në orët e parë të mëngjesit të sotëm nga televizioni shtetëror saudit. Froni i mbretit Abdullah është trashëguar nga i vëllai i tij, 79 vjeçari Salman bin Abdulaziz. Mbreti i Arabisë Saudite Abdullah bin Abdulaziz ka ndërruar jetë në moshën 90 vjeçare, që prej muajit dhjetor ai qëndronte i shtruar në spital pasi vuante nga një infeksion i rënë në mushkëri. Abdullah bin Abdulaziz erdhi në Fron në vitin 2005. Ndërkohë, vitet e fundit ai kishte shfaqur probleme të shumta shëndetësore. Vëllai i mbretit Abdullah, Salman bin Abdulaziz, 79 vjeç, është bërë mbret në vend të ndjerit. Ndërkohë, vllai tjetër i tyre, 60 vjeçari Mukrin bin Abdulaziz, është emëruar princ trashëgimtar. Lartësia e tij Salman bin Abdulaziz Al Saud e të gjithë anëtarët e familjes edhe të kombit mbajnë zi për mbretin Abdullah bin Abdulaziz, i cili ndorroi jetë, thuhet në deklaratën zyrtare që u lëshua nga Riyadi. Prej më shumë se 3 dekadash Abdullah bin Abdulaziz ka qenë një nga njerëzit më me ndikim në lindjen e mesme, gjithashtu edhe një alat i rëndësishëm i Shteteve të Bashkuara. Presidenti amerikan Barack Obama shprehu simpatinë e tij dhe të popullit amerikan për të ndjerin. Si lider, ai ishte i çiltër dhe kishte kurajo në marrjen e vendimeve. Një nga bindjet e tij kryesore ishte besimi në rëndësinë e aleancës Shtetet e Bashkuara Arabisë Saudite, si një forcë garante e sigurisë dhe stabilitetit në lindjen e mesme dhe më gjerë, ka deklaruar presidenti amerikan. Edhe kryeministri britanik David Cameron u shpreh se mbreti Abdullah do të mbahet mend për angazhimin e tij për paqen dhe forcimin e mirëkuptimit mes besimeve të ndryshme fetare. Konflikti në Ukrainë ka hyrë në një fazë kritike, ku si forcat qeveritare të Kievit ashtu edhe rebelët separatistë pro-rus e kanë harruar armpushimin. Luftimet janë ashpërsuar dhe numri i viktimave sa i vjen e shtohet, ndërkohë që rebelët kanë bërë të ditur se kanë hequr dorë nga bisedimet me Kievin. Lideri i rebelëve pro-rus në lindje të Ukrainës ka deklaruar se trupat e tij janë në ofensivë dhe se nuk dëshirojnë bisedime për paqen me Kievin. Aleksandr Zakarchenko deklaroi se trupat e tij do ta çojnë vijën e frontit deri në kufijtë e rajonit të Donetskut, ku dominojnë qytetin me të njëjtin emër. Palajon nuk do të bëjmë asnjë përpjekje për të biseduar për armpushim, deklaroi Zakarchenko, i cituar nga agjencia ruse e lajmeve RIA Novosti. Ukraina, Rusia, Franca dhe Gjermania kanë bërë një apel të përbashkët për dhënien e fund luftimeve. Ditën e njëjtë, trupat qeveritare ukrainase u tërhoqën nga terminali kryesor i aeroportit të Donetskut, që në javët e fundit u kthye në skenë të luftimeve të ashpra. Qeveria e Kievit deklaroi se trupat e saj ende kanë nën kontroll disa pjesë të aeroportit, por 6 ushtarë kanë vdekur dhe 16 të tjerë janë plagosur. Ekzekutivi i Ukrainës dhe aleatët e tij perëndimor deklarojnë se trupat e rregullta të ushtrisë ruse po luftojnë për krah separatistëve, duke përdorur artileri të rëndë dhe tanke. Nga ana e saj, Moska pretendon se janë vullnetar rusë që janë bashkuar me rebelët. Ne do të sulmojmë brenda kufijve të rajonit të Donetskut, por nëse shohim ndonjë kërcënim nga drejtime të tjera, ne do ta neutralizojmë atë, ka thënë Matej Zakarchenko. Kreu i rebelëve pro-rus ka shtuar se Kievi nuk e kupton që ata mund të sulmojnë në tre drejtime të ndryshme njëkohësisht.
Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni, në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë mirupafshim.